Zgjatet edhe për 2 muaj të tjera arresti shtëpiak për Fatmir Limajn dhe 9 ish bashkëluftëtar të UÇK-s të akuzuar për krime lufte. Avokati i deputetit Limaj Tom Gashi bëri të ditur vendimin e marrë nga një gjykatës i Euleksit për rastin e njohur si Kleçka. Masa e arrestit shtëpiak skadonte gjatë sëmërkurës, ndërsa gjykatësi i Euleksit Malcolm Simons më 7 qershor kishte marrë vendim për heqjen e masës së arrestit për Limajn, por pas ankesës së prokurorit foto Euleksit Mauricio Salustro, gjykata e apelit në Prishtinë e riktheu masën e arrestit shtëpiak. Një vit më parë gjykata e Qarkut në Prishtinë e shpalli të pafajshëm Limajn dhe të akuzuarit e tjerë për rastin Kleçka, por pas ankesës së prokurorit gjykata supreme e Kosovës e ktheu këtë çështje në rigjykim. Avokati Limaj deklaroi se vendimi për zgjatjen e arrestit shtëpiak nuk lejon ose e bën të pamundur që të dalin edhe dëshmitar në mbrojtje të tij, çka përbën edhe pa logjikshmëri juridike. Duke pasur parasysh se gjykimi në këtë çështje vazhdon më 3 korrik, mbrojtja e Limaj do të vendosë për hapat e mëtejshëm juridik që do të ndiqen.